Pasi përfundoi orarin e punës, doli në konferencë. E këtë, Ministri i Shëndetësisë Urani Smajli tha se e bëri për t'i hequr dyshimet rreth ofrimit të shërbimeve 24 orë në ditë në klinikën e kardiologjisë. Ky tha se ka rritje të mëdha të ndërhyrjeve në këtë institucion. Në vitin 2019 kemi 192% më shumë operime kardiokirurgjike. Kemi 163% më shumë stentime dhe 237% më shumë koronografi. Nga këtu, Ismaili drejtoi kritika për lëvizjen vetëvendosje, që si pas ti po dali në konferenca me të dhënat të pasakta për shëndetësin. Dhe pikrish në kohën kur mjekët kanë pasur nevojë për lëvizjen vetëvendosje dhe deputetët e tyre që të votojnë për pagat, nëse nuk ju kujtohet, ata kanë ikur nga ajo seancë, duke mos ju përgjigjur kërkesës madhe të mira punëtorëve shëndetësorë. Ismaili tha se qëllimi i tij është forcimi i sektorit publik në mënyrë që qytetarët të mos shpenzojnë në klinika private.